ndaj panisur debatin politik për mbrëmjen e sontme, pëmundur ta shmang këtë ngjarje të aktualitetit të ditës, po pyes të ftuarit e mi sonte në debat se si e kanë parë këtë ngjarje. Ajo ka sjell protesta, reagime që vijnë nga radhët e shoqërisë civile, por natyrisht edhe nga politika, sepse ngjarje si këto fatkeqësisht e rëndon përdoren dhe politikisht. Zoti Oketa, meqense ju kemi në komunikim virtual, po e nis me ju. Një ngjarje e kësaj natyre nuk ndodh për herë të parë në Shqipëri, por sa herë ndodh duket se vret opinionin publik, ul besueshmërinë edhe ngrit pikpyetjet. Së pari, do duhet të shprehë shkrimet e mia sinqerta familjes të ndjerit zotit Kurti, gjithë miqve dhe dashamirësve të tij. Sigurisht është një ngjarje trisht, e cila fatkeqësisht nuk është e para. Një ngjarje nga e cila një njeri ka humbur jetën e tij dhe pikpyetjet apo dyshimet e para ngrihen mbi uniformat blu dhe unë bëj pjesë tek ata për persona të cilët nuk dua ta politizoj një çështje të tillë. Do doja që në këtë rast përveç solidaritetit me familjen të shprehem një solidaritet në radhë parë qytetar, politik, edhe me organet e drejtësisë, të mos bëheshim ne zëdhënësa të një gjyqi apo një paragjykimi dhe nxjerrje fajtorësh, akoma pa folur drejtësia. Është një rast fatkeq. Unë nuk dua ta besoj që uniformat blu kanë dashur ta vrasin, por nga ana tjetër unë besoj fort se për shkak të politizimit ekstrem të administratës publike, politizimit ekstrem dhe të forcave të rendit, theksi është vënë më tepër përgjithsisht tek bindjet politike të anëtarëve të forcave të rendit, se sa tek aftësitë e tyre. Unë do ta quaj ndoshta një paaftësi të policisë, të drejtuesve të policisë, për të sqaruar siç duhet në situatën aktuale, në një situatë të rënduar psikologjike e cila ka filluar që nga koha e pandemisë, për shkak të vështirësive ekonomike, për shkak të rritjes së çmimeve, rritjes së papunësisë, vështirësive që shoqëria në tërësi pson, unë gjykoj se forcat e policisë, përveç atij trajnimit fizik, kanë nevojë edhe për një trajnim tepër të rëndësishëm nga ana psikologjike, që dhe ata të kuptojnë situatën e popullatës, vështirësitë që njerëzit kalojnë, dhe të mos trajtojnë si kriminal ordinar, cili ndonjë qytetar të ri apo të re që atyre i del përpara. Unë këtu ta mbyllja komentin tim duke shprehur përsërisht edhe një herë solidaritetin për drejtësinë, duke uruar dhe besuar që do të jetë një rast i cili duhet zbardhur ashtu siç duhet, pa i fshehur asgjë opinionit publik. Më pas, përgjegjësit në të cilat do nivele qofshin ata, duhet mbajnë përgjegjësi para ligjit ashtu siç bëhet në një shtet normal.